Jemi rikthyer në studio, po diskutojmë për situatën politike, në fakt në atë absurd të shkurtër reklamash, në deshe të bënim disa skenar imagjinar se çfarë mund të ndodhë në këtë Shqipërinë ku duket se të gjithë presin, por nuk është se ka një dritje shile se çfarë do të ndodhë në fakt. Me mua është bashkuar analisti, pedagogu UET-s, Roland Lami, përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që je rikthyer sërish në studio. Mund të themi dy fjalë për progres raportin. Progres raporti i cili është lexuar ndryshe nga dy kampet politike, ndryshe nga mazhoranca, ndryshe nga opozita. Sukses e ka konsideruar kryeministri Rama, presim një përgjigje pozitive, nëse opozita ndalon protestat, e sigurt është që ne na çelen negociatat brenda aktiviti. Opozita ka thënë, zoti Basha ka thënë nuk ka çelje negociatar sa ko Rama është kryeministër. Si e lexojmë ne nga jashtë? Progres raporti është i ngjashëm me progres raportin e vjetshëm. Euforia e qeverisë në lidhje me çeljen e negociatave është i ngjashme me atë të vjetshme, ndërkohë skepticizmi i opozitës në lidhje me mundësinë e çeljes negociatave është i ngjashëm me atë të vjetshëm. Vendimarrja do t'i mbetet Këshilli i Evropës, i cili ndryshe nga çfarë propozoi raporti i Komisionit Evropian, vendosi 13 kritere në lidhje me Shqipërinë për të përmbushur dhe për të analizuar këtë vit. Do të jetë i ngjashëm vendimi edhe këtë vit i ngjashëm me atë të vitit kaluar, kjo mbetet për të parë. Ishim optimist vitin e kaluar? Gjykoj që optimizmi ka mbetur në njëjtin nivel nga pikpamja e shpresës që krijon raporti i Komisionit Evropian, skepticizmi mbetet i njëjtë në lidhje me vendimin që do marrë Këshilli i Evropës. E kuptoj. Mirë, për te progres Asgjë s'ka lëvizur. Për te progres raportit. Kjo fundjavë e shtuna dhe djela janë të fokusuar të situata politike në Shqipëri. Mazhoranca çel fushatën dhe opozita proteston një ditë më pas. Pra, mazhoranca është në fest pasi inauguron hapjen e fushatës, opozita është në protest pasi delegitimon hapjen e kësaj fushate. Në këtë situatë, më thuaj se ku mund të vendoset një qytetar i zakonshëm, ku qeveria po shkon drejt variantit jo vetëm të mos ketë garë në 50% të zonave ku do të zhvillohen zgjedhje, por edhe në ato zonat të tjera ku ka kandidat, lëvizet me një apo dy kandidat, të cilët përgjithsisht pjesa më e madhe vinë prap nga koalicioni i qeveritar. Jo vetëm kaq, por edhe administrimi i zgjedhjeve, rojtarët pra, nuk vinë deri tani në këto momente nisur nga vendimarrja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, janë vetëm nga një krah, pasi nuk po pranohen propozimet që vinë nga opozita sot, ajo që është në shesh, jo ajo që është në parlament. Në këtë situatë, mua më ngjan se ne po shkojmë drejt një varianti të zgjedhjeve të 1996-s, ku ka zgjedhje pa garë dhe ku zgjedhjet i administron qeveria. Më thuaj çfarë rezultati legjitim mund të dalë nga ky lloj procesi. Do të shkojmë në drejt zgjedhjeve të 30 qershorit apo mendon se mund të ketë një marrëveshje përpara 30 qershorit? Ne mund të shkojmë drejt zgjedhjeve të 30 qershorit, drejt një skenari monopartiak, ku s'ka garë dhe zgjedhjet numëron dhe administron nga qeveria, ose shkohet në variantin e shtyrjeve të datës zgjedhje. Unë gjykoj që ka shumë gjasa që të shkohet drejt variantit shtyrjes së datës zgjedhjeve. Zoti Lami, progres raporti kur kishte bërë një analizë të situatës politike në Shqipëri, duket se kishte folur pak ftohtë, nuk është se i kishte dhënë ato notat emocionale që i japim ne që jetojmë çdo ditë këtu edhe politika është bërë qendra e jetës dhe e botës tonë. Mendon se ndërkombëtarët duhet kishin marrë një rol në këtë moment në Shqipëri, apo ja kanë lënë klasës politike për treguar pjekuri? Ndërkombëtarët tani janë marrë me problemet e tyre se para dy ditësh mbaruan zgjedhjet dhe kanë lëvizur shumë ekuilibra, qoftë në kuptimin lokal të vendeve anëtare, qoftë në kuptimin makro të konjunkturës së re që krijohet brenda Parlamentit Evropian. Kështu që në këtë kuptim angazhimi i tyre do të lexohej si një çështje që mund bëj pjesë artikullimit të fushatave brenda fushatës për zgjedhjet e kandidatëve për Parlamentin Evropian. Kështu që
ndoshta kjo ka qenë një nga arsyet që kemi pasur një lloj neglizhence në lidhje me situatën që ndodh këtu. E dyta mund të jetë nga fakti që ndoshta u let aktorëve lokal me që ngrenë pretendime për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian që t'i zgjidhin vetë problemet e tyre për treguar një shkallë pjekurie. Të cilat duket që s'janë në gjendje të zgjedhin përtej korrespondencave të letrave apo komunikimeve online apo në lartësi që i adresojnë liderët njëri tjetrit. Në këtë kuptim, unë mendoj që sa më shumë afrohemi ditës zgjedhjeve dhe situata do të agravohet dhe më tej, në kushtet ku është mbaruar dhe pjesa e zgjedhjeve në Parlamentin Evropian, partitë janë më çliruar që të jenë më të angazhuar dhe të kenë një rol në çështjen e zgjidhjes krizës. Dhe mendoj që zgjidhja e krizës do të vijë nga faktorët ndërkombëtar. Nuk e zgjidhim dot ne krizën nga mënyra se si janë pozicionuar palët. Retorikën e presidentit Meta në gjithë këtë situatë? Është një kontribut për të qenë pjesë dhe aktor dhe ai, pasi nuk ja lejon dot vetes që me stofin që ka të jetë indiferent në këtë çështje, pra mos marrë vëmendje. E dyta ka edhe një detyrim që ja jep kushtetuta që të angazhohet në rast të krizës, dhe treta dhe ai ka një lojë të ngushtë që lidhet me fatin e LSI-s që nuk do të mbetet indiferent. Që duam, s'duam, ne do me thënë këtë gjën e ka të... E afekton atë gjë, pasi ai është projekti i ardhshëm kur të mbarojë presidentës, pasi është një moshë shumë aktive për politikë dhe qoftë edhe për këtë gjë e paraqykojmë në rolin e presidentit, në mazhoranca. Ndoshta kjo është dhe arsye që ne nuk duhet të zgjedhim në krye të vendit njerëz të cilët janë në gjysmë karrierës dhe kanë të lidhur shumë fatin e tyre me partitë politike nga vinë. Pasi na krijon problemin në kuptimin se si e përdorin presidencën, që s'është gjë tjetër, vetëm i zgjatimi i karrierës tyre politike për fatet e partive politike nga vinë. Kjo gjë ka ndodhur me Bamir Topin, ka ndodhur me po ndodhe me zotin Meta. Edhe me zotin Nishani pashë. Ju thatë pak më parë që ne do të shkojmë drejt një zgjidhje e cila na vjen nga ndërkombëtarët. Në fakt ka bërë përshtypje ditën e dieshme një organizim që intelektualët kanë bërë në Shqipëri, ku kanë kërkuar që të ketë një zgjidhje të situatës sepse realisht jetojmë në kushte jo normale. Është shumë e rëndësishme që intelektualët në Shqipëri të reagojnë që ne jo gjithmonë ta presim një zgjidhje nga jashtë. Duhet qytetarët të imponojnë një zgjidhje, të kërkojnë klasës politike të tregojnë maturi. Sa më shumë aktorët lokal përfshihen në këtë situatë, flas aktorët lokal biznesi, i cili ka dalë me deklarat, intelektualët që mund të kanë dalë me një deklarat, grupe sociale që shprehen në lidhje me situatën, aq më nën presion janë aktorët politik për t'i analizuar strategjitë e tyre nëse duhet t'i shkojnë deri në fund variantit apo jo. Sa më indiferent të rinë grupet sociale, organizmat, institucionet, aq më të lehtë kanë fushën e veprimit të aktorët politik. Kështu që edhe kjo deklaratë që vjen nga një grup intelektualësh, njerëz të angazhuar në kuptimin e përgjegjësisë qytetare, i shton vlerë pjesës së ushtrimit presionit tek aktorët politik për të dhënë zgjidhje të çështës. Nuk është zgjidhje vajtja deri në fund për të parë kush do tërheqet nga kjo manifestim force. I kanë çuar palët politike gjyrat në ekstrem në Shqipëri dhe sigurisht, mjafton të shohësh ditën e shtunë dhe të diel që të kuptosh në çfarë pozicioni janë palët. Mirë, çka do të thotë që nëse Rama realisht tërhiqet nga kryeministër dhe lejon një qeveri tranzitore, do të quhet si një lloj dorëzimi i Ramës përballë kësaj situate, sigur planon këtë panoramë që bën opozita, e nga ana tjetër nëse Basha do t'i përgjigjej ftesës Ramos për të ulur në tryezë, do tingëllonte si një marrëveshje 17 majit, pra çdo lloj lëvizje e palëve do tingëllohet si një lloj dorëzimi? Pse nuk u lexua dorëheqja e në Angli si një lloj dobësie apo për atë punë mjafton një video përgjimi në Austri që apo fakti i deklaratës Sirizjas i cili shpalli idenë e zgjedhjeve të parakohshme për shkak të rezultatit që mori apo video përgjimit. Po nëse ne pretendojmë për të shkuar drejt antarësimit të Bashkimit Evropian, le të marrim edhe precedentet e mira, mos tentojmë të marrim vetëm precedentet e këqij që mund të gjejmë atje ose të bëhemi precedent. Në këtë kuptim nuk shoh në një dramë të dorëheqjes për sa kohë mund të jetë pjesë e zgjidhjes dhe ndoshta zoti Rama mund dalë edhe më i fortë nga kjo, pasi tregon edhe tolerancë, tregon edhe përgjegjësinë dhe jep zgjidhje çështës, pasi ai është
personi që e ka në dorë zgjidhjen, nuk e ka opozita zgjidhjen në dorë, e ka kryeministri. Ai mban përgjegjësinë, ai ka dhe përgjegjësinë. I takon atij në këndvështrimin tuaj për të bërë lëvizje? Atij pra si mund të gjente të gjitha mekanizmat që situata mos shkonte deri këtu ku jemi tani. Mazhoranca dhe kryeministri Rama nga ana tjetër ka thonë ne kemi bërë të gjitha detyra që na atakojnë me kushtetut, ka një datë dekretuar nga presidenti, kemi çuar kandidatë. Mjafton të bësh leximin. Detyrojmë dot opozitën të marrë pjesë në zgjedhje. Mjafton të bësh leximin e teksteve të letrave të bëra publike për të kuptuar vullnetin dhe mekanizmat që propozon kryeministri për të zgjidhur çështjen. Shikon opsion shtyrjen e zgjedhjeve apo konfrontime në 30 qershor, mbajtjen e zgjedhjeve dhe një zgjidhje të mëparshme? Duket pak i egzageruar, nuk është se mund ta përjashtojmë, pasi nuk ka më lule, ka thënë opozita. Pasi ligjërimet janë aq në skaj sa fanatikët janë ata që janë partizan të këtyre ideve apo këtyre strategjive, dhe për sa kohë ke një kontingjent të tillë që është i rreshtuar majtët e djathtas, çdo gjë mund pritet prej tyre. Por mendoj që edhe sikur të shkojmë në një palë zgjedhje ku nuk do të ketë dhunë apo përplasje, zgjedhje me një palë vetëm në sisteme moniste ka. Asnjë raport apo faktor ndërkombëtar nuk besoj se ta pranon që të kemi zgjedhje pa palën tjetër, pa kundërshtarin. Zgjedhje pa konkurrencë, humbet gjithë themeli i sistemit politik ku jemi ne sot. Bindja demokratike ju bind? Bindja demokratike, e cila duke si shpresë për shkak të mënyrës si organizua dhe individet që erdhën për ta themeluar atë, por bindja po rrudhet akoma ende pa u ngjizur në fushën politike. Kështu që në këtë kuptim... Nuk e shikon si një faktor? Në këtë kuptim, as bindja nuk po bind veten që është faktor. E kuptoj. Edhe për të rikthyer edhe një herë tek Progres raporti, duket se kishte bërë një skanim shumë të mirë të Shqipërisë, ku ndërsa fliste me tona të ftohta përse përket situatës politike në Shqipëri, vlerësonte reformën në drejtësi, që konsiderohet si një nga problemet më të mëdha sot nga opozita, është kritikuar edhe nga presidenti Meta. Po, Progres raporti e evidenton reformën në drejtësi pasi është dhe investimi tyre dhe nuk mund të heqin dorë kaq lehtë për një investim kaq të shtrirë në kohë dhe të kushtueshëm. Kushtueshëm financiarisht dhe edhe nga pikpamja burim njerëzore. Por edhe unë gjykoj që reforma në drejtësi është një nga gjetjet që ne kemi në këtë periudhë për të rregulluar mekanizmin e drejtësisë. Ka dhënë sa efekte brenda drejtësisë në kuptimin e pastrimit figurave dhe lënje jashtë personave të cilët nuk kanë kreditet e nevojshme të vazhdojnë karrierën juridike, por ende ne nuk shohim sinjale për të parë se si do të avancojë kjo reformë tek elita politike e cila ka shpërdoruar mjaft këto kohë në lidhje me të gjitha të mira materiale dhe me parat publike. Dhe vazhdojmë të kritikohemi për krimin, për korrupsionin në nivele shqetësuese, për lëndet narkotike, vend tranzit për drogat e forta, kultura pa ndëshkueshmërisë. Këto janë gjitha arsye që antarët të Këshillit të Evropës janë skeptik ndaj hapjes negociatave ndaj Shqipërisë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05, një ditë sa më të mbar. Kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do të takojmë sërish nesër. Kalofshi një ditë sa më të mbar. Miropafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.